Të ndëruar të rishikues, gjatë transmitimit ju shikuan disa sekuenca në studin ligjore Bylis, këtu në Tiranë, në atë dhëun tonë të dashur, i cili kjo program i përkushtohet çështjes pronësore, ku ju keni problemet tuaja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada, qoftë në Alaska në largët, por gjithë se cili nga këto shtetas amerikanë me komësi shqiptare, neve ju ofrëm një mundësi bashkëpunimi. Dhe kjo mundësi bashkëpunimi është studia Bylis me president zotin Gjergji Begaj, i cili merret kryesisht me pronat e patundshme. Por gjatë bisedës, juve, zoti Gjergj, do t'ju shpjegoj për gjitha problemet që mund të zgjidhni nëpërmjet kësaj studie. Të ftuar sonte pra kemi presidentin zoti Gjergji Begaj dhe unë ju ftoj në emisionin ton në ARP TV, i cili operon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada. Mirë se erdhët në programet tona. Ju falenderoj për këtë ftesë dhe ju uroj gjithë mirat punës që bëni ju si televizion dhe gjithë emigrantëve që jetojnë dhe punojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe ne pavarësisht se jemi shumë larg me kilometra, por me zëmër dhe me shpirt ndihemi shumë afër. Ju faleminderit. Natyrisht, ku operoni kryesisht ju si aktivitet dhe çfarë shërbime shërbeni juve klientit tuaj? Në studion ton që ka, domethënë, një periudhë kohë prej 10 vjetësh që operon në tregun e zgjidhjeve të çështjeve të pronave në Shqipëri, që nga viti 2006 dhe në vazhdim, ne kemi dhënë dhe vazhdojmë të japim shërbim pa limit në çështjet e regjistrimit të pronësive të reja dhe të vjetra, sepse ka prona domon që para çlirimit dhe pronat e reja që i quajmë mbas periudhës tranzicionit, të kohës domon të tranzicionit rreth 25 vjet domon që kemi hyrë në demokraci. Dhe kryesisht shërbimet tona konstatojnë në fushën e topografisë, hardografisë, që përgatisim materialin hardografik që shërben klientëve dhe qytetarëve tanë për të bërë regjistrimin e pronës, pasi dokumentat e vjetra që janë mbajtur në arshiv, kuptohet, janë punuar në mënyrë analitike ose primitive. Dhe kjo e bën domosdoshme që të ndërhyet nga studiot topografike që të japin një shërbim, domthonë, të sistem me sisteme digjitale, kur këtë shërbim e ofrojmë dhe ne si studio. Zoti Gjergji, juve keni edhe vështirësi në operimin me punën tuaj, sepse një ndër shkaqet madhore dhe tepër problematike në Shqipëri janë mbivendosjet. Natyrisht për juve dhe grupin tuaj që bëni konstatime të tilla dhe korrigjime të tilla nuk është e lehtë, sepse ju ndoshta edhe fizikisht mund të jeni të kërcënuar për këto probleme. A keni pas raste që të hasin të tilla vështirësi për shkak të këtyre mbivendosjeve, të cilët janë produkt i një korrupsioni të brendshëm të hipotekave, të komisionit pronave etj.? Me të drejtë ju shtroni këtë pyetje. Dhe kjo jo në pak raste, por në shumë raste ne ndeshemi dhe vazhdojmë, domethënë, që të hasim vështirësi dhe bariera, pasi pushteti i pashëm dhe pushteti i periudhës tranzicionit, pavarësisht se është punuar shumë dhe vazhdon të punohet, ka boshllige dhe vende ku duhet të shikohet, domethënë, që puna e ekspertit është një punë shumë e vështirë, pasi kemi bënë, domethënë, me një kulturë, me një kulturë jo, sepse shqiptarët nuk e kanë njohur pronën private, pasi ajo është shtetëzuar, domethënë, në kohë komunizmit. Dhe duke qenë se mas viteve 50 e tjerë, ndërtimi kooperative, por mbas viteve 90 të tranzicionit, që filloi regjistrimi pronave private në Shqipëri,
kuptohet që me vetë shteti krijoi, domethënë në struktura shtetërore erdhën ekspert jo të mirëfillt, domethënë që të merreshin me këtë çështje. Dhe kjo e ka bërë të vështirë punën e ekspertit, ekspert topograf. Kjo ishte rastësore apo një politikë e udhëzuar dhe e dirigjuar për të mos kthimin e pronës tek i Zoti? Çfarë mendon ju? Kjo po themi troç, kjo ka qenë e delegjuar dhe mirë menduar. Porositë e Katowicës patjetër. Po, patjetër, sepse që me krijimin e ligjit 7501 ku domon në parlamentin e parë shqiptar pluralist, ky ligj u fut në fuqi mirëkuptimin e Sali Berishës. Po patjetër, edhe të krau tjetër të djatëve dhe të majtëve që u bën pal. Kjo i solli shumë dëme të pariparueshme, domon pronave në çështjes pronës në Shqipëri, që këtë e ndjen edhe bashkëdhëtarët tanë. Do të thotë që ky ligj e shpërndau pronën, e çoi pronën, ja largoi pronarit të vjetër të ligjshëm që kishte dokumenta të ligjshme dhe e çoi pronën ke njerëzit, domethënë që normalisht nuk i themi qytetarë tan, por nuk ishte drejtë që të hiqet prona një pronari dhe të jepet një tjetër që nuk i takon. Pasi Shqipëria është dhe në nënshkruse në konventat ndërkombëtare për drejtat e njeriut. Po. Dhe mbi të gjitha u bë një kushtetutë të vitit 1998, ku neni 41 shprehemi sot, prona merret me durim, me trashëgimi dhe me blerje. Me blerje. Okay. Dhe çudia më e madhe ndodh që kjo kushtetutë ka fuqi prapa vepruese. Pra nuk ka ekzistuar prona para 98-s për leninistët shqiptar. Është e vërtetë që këtu pushteti vendor i zgjedhur, domthonë normalisht i vetë zgjedhur më ta quajmë, sepse gjithmonë zgjedhjet këtu nuk ka pasur një zgjedhje të rregullta, të mirëfillta që sepse që aty çalon problemi. Por këtu domthonë zgjedhjet i ka fituar kush ka dashur. Militantët. Militantët. Dhe në krye të organeve vendore janë zgjedhur po militant dhe Nipër, Mbesa, fëmijët e ish nomenklaturës kuqe. Ish nomenklaturës. Dhe këto, gjithmonë, pronën nuk e ka qurë drejt zgjidhjes, po drejt interesave të tyre, të ngushta familjarë. Dhe si rrëdo e kësaj, ka pasur ndoshta dhe bilans, mutacion dhe bilans lufte, gati 8.000 të vrarë, do më thënë si pasoj e këtyre shregullimeve të ardhura nga ashtu. Dhe normalisht që zgjidhja ka dhe ne shpresojmë që kjo të vi me futjen në fuqi ose me zbatimin e reformës në drejtësi që popunohet shumë nga Komiteti Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara që është i vend mik. Gjithsesi, domthonë ka shumë punë për të bërë. Duhet punohet akoma si në anën legjislative, por dhe në teren. Për bashkëdhëtarët që duke shkuar dhe jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ushqen me një kulturë tjetër, njohin ligjet, njohin studet ligjore, dhe shteti aty e zbaton ose zbatohet ligji në mënyrë korrekte. Dhe pronari me i vogël që mund të ketë një pronë të vogël e fut aksioner. Zoti Gjergji, unë të falenderoj për opinionin tuaj në problemin e pronave dhe goditjen reale që i dhe atyre stimuluesve të grabitjes së pronës së pronarëve të ligjshëm, të mos themi ish pronarëve, por ka vetëm pronarë të ligjshëm, dhe kjo luftë do të vazhdoj tepër e gjatë, por mua më intereson të kthehem në drejtimin e punës tuaj, dhe unë jam shumë i kënaqur sepse nga hulumtimet që ne kemi në Odën Amerikane të Tregtisë, ju jeni zgjedhur dhe antar i Odës Amerikane të Tregtisë. Dhe mua më intereson që sot ka investitor amerikan, shtetas amerikan, por ka dhe shtetas amerikan me komësi shqiptare, pra janë dy kategori, por në shtetësian jemi amerikan të gjithë dhe naturisht. Këtë punë dhe ata kërkojnë një farë mbështetje ligjore nga ana juaj. E qëfar du të thua shti dhe si duhet të operojnë ata për zgjidhjen e këtyre problemeve? Ju
Jo krahas që inxhinierëve topografë që operonin në terren etj., por me, unë kam informacion që ju keni edhe avokat, e keni dhe të gjitha drejtimet, jeni të organizuar për ta zgjidhur këtë, dhe gjëja më madhore është që ju jeni pranë hipotekës së Tiranës, ku ju ndërmjetësoni dhe merrni të gjitha zgjidhjet e këtyre çështjeve. Pikërisht çfarë do të thoni këtyre? Okej. Atëherë, për sa ju më bëtë më pasur të pyetje, unë do të thosha që pavarësisht se ne punojmë dhe kemi ndërtuar punën tonë në Shqipëri me ide por dhe me ide dhe veprime direkte, jemi në një linjë me studiot prestigjioze në si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Evropë dhe më gjerë. Sepse e theksoj këtë pasi shumë shqiptar kanë emigruar nga do në Evropë, Amerikë, Azi, Australi, Kanada e të tjerë dhe ka nevojë që të kenë kontakte me vendlinjen. Pasi kanë prona të trashgura, prona të blera nga koha e monizmit dhe së fundi gjatë zhvillimit tranzicion demokratik që nga vitin 90 e në vazhdim. Gjë që kërkon për kujdesin menaxhim, gjetje të dokumentat dhe regjistrimin në zyrat e regjistrimit pasuret patundshme. Prandaj edhe ne kemi themeluar që nga vitin 2006 studion topografike ligjore Bylis, ku ofrojmë një gamë të gjerë shërbimesh, gjithmonë në shërbim të pronës. Konkretisht? Dhe konkretisht. Në studion tonë janë të atashuar ose të punësuar inxhinier topograf, jurist, arkitekt, noter, vlerësues të pasurisë patundshme, së fundmi kemi aplikuar dhe për licencën ekspertit mjedisor dhe ekspert të që meren me arshivimin e dokumentave, se është shumë e rëndësishme kjo e fundit. Sepse në përgjithësi shqiptarët që thashë dhe më sipër nuk kanë pas kulturë në mbajtjen e dokumentacionit, sepse nuk kanë pas pronë. Dhe i kanë mbajtur dokumentat e frika. Dhe i kanë mbajtur dokumentat, i kanë mbajtur dokumentat dikush të fshehura këtu atje atje dhe nuk i gjen. Ashtu disponoi edhe unë tre tapitë e gjyshit tim. Absolutisht, është e vërtetë. Ka qenë varrosur i nxorrën pas 90. Atëherë, mbajtja e dokumentesh i kulturë më vete, sepse që këtu fillon origjina e pronës. Mbajtja, domosdoshmë dalë një dokumenti nga një arshiv dhe mbajtja e tij në formën e rregullt, që të gjendet si pro dhe në gjukat dhe në komisionet e posaçme që janë ngritur për regjistrimin e pronës në Shqipëri. A ka dhe asgjësime, keni konstatuar asgjësime të dosjeve të pronave gjikundi, shkak të mbulimit, korupcionit? Po. Që u mbull pas vitit 90? Po, ka pas raste që dhe janë ose dokumentat të vjetra që janë falsifikuar. Janë falsifikuar dhe i është heqë prona që përbën çështje penale. Çështje penale, por në Shqipëri akoma nuk dënohen, domethënë merren, nuk e di, sepse është mos vjet qindra mijëra miliona euro. Sepse gjyqtarët nuk merren me këto çështje, por merren me çështje të tjera sepse duan të mbushin xhepat. Domethënë. Dhe për këtë po e shpreh edhe vet ambasadori amerikan Lu, që ne po e dëgjojmë, jemi së fundmi dhe antar të dhomës tregtare amerikane, dhe jo më kotë jemi bërë të kësaj dhe kemi besim. Do më thënë, të shteti amerikan, ke drejtësia amerikane, sepse në pjesën më të madhe institucionet tona, që, ose njëzit drejtoj institucionet tona, janë shumë të korruptuar dhe arrogant. Natyrisht, Zoti Lu fletë për peshqë të mëdhej. Mi po Zoti Lu nuk e di e ka informacionin apo e që këtu kanë të bëjnë me balena, super balena dhe peshka qenë të mëdhej. Mi po dhe këte, ndoshta do të jetë i sqeruar i ditë me realitetin në Shqipëri. Me realitetin. Ok, përsa që të jetë me interes dhe për teleshikusit dhe për bashkëtetarë tanë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në studion tonë, krahas këtyre shërbimeve që sa po thash, ne mund të gjojmë dhe dalandyshe e parë studion Bylis, pasi kemi bashkuar brënda një studio, kemi sjellë shumë ekspert të fushave të sa po përmënda më sipër, ekspert të mirë fillë, do më dhënë që kanë eksperiencë në këto fusha, pasi është shumë e nevojshme dhe domës doshme.
Kjo, si në ratë parë, mos rëllatim, kursim në kosë, pasërtin e punës që ne e kryim, sepse duke qënë brënda një studio, dokumentet kontrollojnë më mirë dhe më shpejt, dhe njerëzit vinë dhe marrin shërbimin me një faturë, duke mbyllë brënda një fature, dhe nuk është një lojë, si kur shkojnë një supermarket për të blerë një diçka të thjeshtë, po themi, por blen edhe një diçka industriale. Të njëjtën gjë konstatohet edhe në studion tonë. Vjen për një fotokopjo, por në fund merr dhe certifikatën, merr dhe shërbimin e certifikatës. Zoti Gjergji, ka filluar një proces i riversimit të pasurive. Dhe kjo më duket, në bazë informacioneve që kam, është deri në fund të muajit të shkurt. Po, në fund të muajit. Pse bëhet amnisti? Kjo dhe që përfitim ka shtetësit amerikanë, me kumësi shqiptarët cilët kanë pronën e Shqipëri, dhe pse duhet të nxitojnë nëse duan të bërnë këtë proces riversimi? Po, është me shumë interes kjo pyetje që bëni, që për qytetarët dhe bashkëtarët tanë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi në 2013-ën, ligji që ishte miratuar nga parlamenti shqiptar e taksonte me 10% kalimin e pronësisë nga një individ ke individi tjetër. Po e marr? Ndërsa nga 2013, 2014 këtej, këto e rritën taksën, kjo qeveri do të rritë taksën me 15%. Pritësh një ulje taksës për efekt të krizës që u krijuar në tregun imobiliar, por ndodhi e kundërta. Tani arsye diet që për mbushjen e buxheteve etj. Domthonë, nuk po hyj kësaj. Ajo që do dalë ke interesi protestuaj, me që qeveria vendosi ta çojë në parlament në muajin gusht dhe një herë këtë ligjin e rivlerësimeve, e futi dhe bën një amnisti nga periudha shtatori deri në fund të shkurtit të 2017-s, që prona të rivlerësohet me 2%. Po e sjell me një shembull që të kuptohet më mirë nga qytetarët. Në qoftë se ke një pronë dhe e ke bler me një vlerë që kushton $100,000 dhe ju e keni bler me një vlerë $20,000, sepse kuptohet që në Shqipëri nuk ka funksionuar ligji, dashur, ka pasur artificializëm. Atëherë qytetari mund të bëjë një rivlerësim të pronës dhe ta çojnë në vlerën reale të tregut imobiliar, që ta çojnë në vlerën $100,000 dhe do paguajë diferencën e $80,000, që 2% është 2% i kësaj vlere është $1,600. Dhe do të kursente goxha para në qoftë do të taksosh me vlerën 15%. Kjo kryet nga institucionet shtetërore, nga zyra e regjistrimit të pasurisë patrimoniale në Shqipëri, por në momentin që prona duhet vlerësuar në vlerën reale, atëherë kjo bëhet me raport e vlerësimi nga studiot ligjore, siç është studio jonë, që e afron këtë shërbim. Është me interes sepse ne kemi dy lloj kategorish, kategori të cilët kanë privatizuar apartamente apo kanë privatizuar ndërmarrje shtetërore etj., si dhe një kategori tjetër të cilët kanë ndërtuar në tokën e tyre këtë pasuri. I njëjti koeficient do tjetë për të dy palet, si dhe i që kanë ndërtuar me parat e tia, me dirësën e tia, pa përfituar asgjë nga shteti, si që përfituar blerësit e apartamentet, pra e njëjta procedurë do tjetë? Par fatë keq, po. Êshtë e njëjta. Êshtë e njëjta. Êshtë e njëjta, sepse këtu nuk jesh marë mendimi i ekspertve, i studio ligjore, private, të ekspertve të blerësimit, dhe që ligjit të bësh ose të detajosh, dhe kategorizosh në format, por është marrë një vendim atë kokë, do më dhënë, i themin e është vënë me çmime të zone fiskale, do më dhënë, po marrëm që nga aja deri ke zhej, ose brënda një parcele, do më dhënë, është vënë një ditë çmim, nuk është e mirë dhe lishme, por kjo është ligji, që është vendosur. Neve, Zoti Gjergji, parafërsisht qëllimit të intervistës tonë, deri diku ja kemi arritur, duke i ftuar të gjithë bashkëdetarët tanë që të vinë, të kryen punë, sepse jo vetëm që jeni afër hipotekës, por keni dhe influencën tuaj, zotësin tuaj për të vepruar në sensin juridik, në sensin teknik e tjera, por mua më intereson tani të di
adresën tuaj, numrin e telefonit tuaj, po, që të cilët mund të telefonojnë dhe nga bota e jashtme, vëllezërit tan, bashkëtetar dhe juve të viheni në dispozicion të tyre duke i shpjeguar zgjidhjen e shumë e shumë e shumë problemeve të tilla. Prandaj do të lutem ti drejtoheni kamerës duke dhënë numrin e telefonit tuaj, adresën tuaj, qoftë emailet tuaja e tjera. Këtë do ta gjeni, po adresën e plot mjafton të futeni në webin Studio Topografike Bylis dhe aty do të gjeni të gjithë domosdoshmë emailin e studios, numrat e kontaktit të studios, por dhe një numër që është personal që unë mund të kontaktoni direkt me mua, me personalitetin tim. Çdo njeri që ka nevojë, unë do të jem i gatshëm t'ju jap shpjegime. 069 40 93 431. Në këtë numër çdo qytetar, bashkëtetar mund të telefonojë në çdo orë dhe unë do të jem i gatshëm t'i jap shpjegime ras pas rasti për gjithmonë në lidhje me regjistrimin apo problemet që mund të ketë me çështjet e punësive në territorin shqiptar. Të nderuar televizionist, mendoj se qëllimi i intervistës tonë u arrit brenda mundësive, sepse çështja e pronave është shumë e koklavitur dhe duhet të flasim ditë dhe netë të tëra për këtë çështje. Sepse këtë çështje e ka ngatruar korrupsioni, e ka ngatruar politika, e ka ngatruar të babzitorit, të cilët nuk ngopen se vjedhurit me pasuri shtetërore dhe private. Por, sido që me qenë, në studio të tilla, ju do të gjeni ndershmëri dhe përkushtim të paktën do t'ju flasin saktësisht që këto probleme zgjidhen në këtë formë, në këtë formë dhe në këtë formë. Pra në ne përshëndesim zotin Gjergji dhe besoj se ne ju dham kënaqësi juve në këtë bisedë që ne zhvilluam dhe presim që ju t'i qani hallet tuaj para studios Bylis sepse këtu keni shpejtësi, korrektësi dhe ndershmëri. Ju falenderoj zotin Gjergji. Unë ju falenderoj shumë. Falenderoj bashkëtetarët tanë që kanë emigruar në Amerikë, kanë sakrifikuar për një jetë më të mirë, por ju them që duhet ta ktheni kokën mbrapa, pasi këtu keni pronat dhe nuk duhet i lini, duhet t'ju jepni vlerën e tyre, duhet i vini në eficiencë dhe ne do të jemi të gatshëm t'ju shërbejmë 24 orë të pakursyer. Gjithmonë ju do të komunikoni dhe një nga ekspertët tanë do t'ju gjendet dhe t'ju japi shpjegimin ras pas rasti dhe do t'jem të pakursyer. Ju falemderit edhe njerë. Falemderit të të gjergjit dhe le të shihmin e takimet e tjera. Falemderit të leshikues, ju përshëndes nga Shqipëria, unë Gëzim Harizje dhe miru pafshin e misionet e tjera. Falemderit. Falemderit.